Mungesa e tregut detyroi fermerët e sukut në Roskovec të hedhin domatet në kanalet dhe prejnë të pranserave. Po shkullë më sësna nuk shkoj. E morëm e pastrojmë e ullën posha, kemi shkullur tani, nuk e dim që ati bejmë, do të ambjellim avo jos. Ska më, ku shiti që e pati pak të shpejt, shitën në pak. Ne e patëm pak të vonë si vjet, nuk shitën fare. Kemi edhe gjithë poshtë. Ata thonë se prej vitesh nuk po nxjerrin dot para që investoj në to. Me papar, hedhin, ka tjetri 3-4 dylim me fjalë, hedh 10 milion lek, ose 8, ku di unë një diçka e tillë, edhe nuk merë, si i thonë, parat që hedh. Sera si vjet që me minus, po a thuaj se shumica morën lek të tyre, vetëm shpenzimet, po pjesa tjetër anë brenda. E kjo jo vetëm për mungesën e tregut, për pjesën më të madhe të produkteve, por edhe për çmimet e larta të inputeve bujqësore. Ti kemi miellën që grurne. Ku i hedh dot pleti? Ka vaje don 120.000 lekë urea. Po çmimet janë shumë të shtrenjta. Por pavarësisht humbjeve vit pas viti për fermerët në Roskovec, kultivimi i produkteve të ndryshme në sera është e vetmja formë për të siguruar jetesën, ndaj nuk mund t'i lënë pa investuar. Da mbjelli me, si thonë, me zorej, do marim para, si thonë, kredi, da mbjellin e keqe se do ushqenjë kalamajt. Po s'kemi që bejmë, se këtu nuk kemi të ardhrat tjera. Me këta i kemi shpresë hese më shkonë, hese më e shesin. Të shgënyër janë edhe nga qeveria, thonë se ndoqën këshillën e Edi Ramës, por mbështetjen e ti si kryeministër nuk po e shohin. Si që tha Edi Rame para ca vitesh me fjalë që bëni sera ndeja këteja, edhe nuk po shqitet, nuk po jetë së në fare. E votuam në këtë qeveri dojnjim në. Në futin 10, tërë bujshin, tërë shori.